Aksion në krevat mes Eduarti dhe Benitës natën e parë, video që shokon Big Brother VIP Kosovën. Duket se aventura e re e Big Brother VIP Kosova 4 nuk do të humbas kohë për të krijuar lidhje dhe romanca. Që në natën e parë, vëmendja e publikut u fokusua tek afrimi menjëhershëm mes reperes Benita Zena dhe banorit Eduard Kuçi. Ata shkëmbyen fjalë ngacmuese në dhomën e gjumit, duke lënë të kuptohet se shkëndijat e para kanë nisur. Ndërsa Benita ishte shtrirë, Eduarti ju afrua me një bisedë provokuese mbi energjinë e tij dhe mungesën e gjumit. Dialogu thelbësor shkoi kështu. Eduarti e pyeti Benitën se çfarë kishte në plan, duke i sugjeruar me shaka se ishte i gatshëm për veprim. Përgjigjja e Benitës ishte e shpejtë dhe domethënëse. Ajo i tha se nuk do ta lejonte të flinte. Momenti flirtues u mbyll me një batutë lehtësimi, ku Eduarti u referua maskës së bukurisë së saj, duke thënë se po e tremte. Ky bashkëveprim i parë, i regjistruar qartë midis dyshes, ka ndezur menjëherë spekulimet e publikut, duke lënë të kuptohet se romanca dhe dinamika e fortë mes banorëve do të jetë një element kyç i këtij edicioni.